Lideri LSDM Zoran Zaev dhe i Aleancës për shqiptare Zjadin Sela janë parë në mezdit në kuvend. Burime flasim për një takime së dy liderve i cili vje në vazhdo në takimeve të parlamëruar nga kreu i social-demokrat. Nuk dihet nëse në këtë takim ka qënë edhe kuretarje partijës alternativa Afrim Gashi. Dë subjektet asë nuk përgënjështrojnë dhe asë nuk konfirmojnë takimin Zaev Sela. Kreu vëmëro dhe pëmënes, Hristë Terminskoski, të te kësoj se dy deputetve të partisë të ti u janë nëfruar shuma, si që tha i gjashtë qifrore, vetëm për të mbështetur programin e lësë dhe mësë. A i tha se janë të njohur emrat e personave misterios që u janë nëfruar deputetve të vëmëroos, por që të njojtit nuk do t'i publikoj. Nuk do të doja të flasë në publik për ata emra, do të ishte shumë një serioze. është normale të keni qasje të thuhet Ja, këto programi ofron lësë dëmëja, por numra gjerë shifron në valuta të huaja dhe premtime për privilegje. Kjo parashet shqetësim për dëgjuesin dhe për mua, tha me stjera Shmitskoski. Pa se razbira dhe ka vëmërë dëpëmën e, e politiqka partje, ku e shto Këse obi dhe vë periodot kështë të slidua, da obezbedi parlamentarën në nëziston, nështë në 61 shëje se tjede në pratenik, vëram këte në parlamentot. Gjatë ditës e djeshme nuk kemi pasur takime me asë një parti, por ditëve në vijim do të kemi dhe publiku do të informojt për këto takime dhe për rezultatet. Thamit Skoski duke shtuar, vëmëro dë pëmëneja do të entoj formoj shumicën parlamentare, po si shtha i duke ruajtur parimet dhe jo për qfar do të shmimi. Miskoski nuk përri ashtoj mundësin e mbetjes në opozit. Ashtu si që thash do të tentoj të ari shumicën parlamentare pre 61 deputetve, edhe në bastë mundësive që do të japë kjo qeveri të realizoj politika që kemi premtuar para qytetarve. Nuk kuptohet nëse nuk kemi sukses, vëmëro dhe pëmëne do të mbetet në opozit dhe do të luftoj kunder të gjitha atyre politikave jo të drejta që do të zhvillohet për parlamentare, thamit Skoski. I pyetur në Nëse ekziston mundësia që deputetët nga koalicioni u dhehequn nga LSDM-ja të mbështesin VMRO dhe PMN-in për formimin e shumicës parlamentare, Miskoski tha se të gjithë që respektojnë programin e partisë janë të mirë ardhur për bashkëpunim.